Për herë të parë, prisë është faqur pandemia, në Spitalin Rajonal të Ferizajt nuk ka raste të shtruar e që janë të prekur me COVID-19. Sipas informacioneve, në dy javët e fundit, jo vetëm në rajonin e Ferizajt, por edhe në nivel vendit, situata është e qetë dhe stabile sa i përket kësaj sëmundje. Me këtë rast, doktor Hajdin Lata ka thënë se pavarësisht kësaj situate, personeli mbetet i përkushtuar që të veprojë. Se përket situatës epidemiologike me pandemin COVID-19, situata është më e qetë në dy javët e fundit. Kjo ka bërë që edhe në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt, numri i pacientëve që është duke u trajtuar tjetë zero, dhe më në pacientët e fundit e kemi liruar para dy ditëve në trajtim shtëpijak, edhe pse dje dhe par dje kemi pas disa pacientë që kanë qenë të dyshuar dhe sa i përket COVID-19-it. Tre rastet dje kanë rezultu pozitiv në bas testimit me PCR dhe janë të trajtuar në mënyrë ambulantore, dhe më në mënyrë në shtëpi. Kanë marë trajtimin e duhur dhe gjendja klinike e tyre është stabile, janë rekomandu që të rrinë në vetë izolim, shtëpiak, dhe në rast përkesimit lajmru në spitalin e Ferizajt në gjithë kohë. Pas lecimit të masave, spitali rajonal tashmë i është këtyre normalitetit. Mësot se ka filluar trajtimi pacientëve edhe në reparte tjera. Po, pas lecimit të masave, kanë filluar me punës reparti i kirurgjisë, reparti i pediatrisë, do të fillon në ndërko, reparti i ortopedisë, ginekologjia gjithashtu, është kryo në normalitet. Reparti i internës është në renovim për shkak të trajtimit të pacientëve me COVID-19 dhe pritet që së shpejti të fillohet me punë edhe në reportin e internës për hospitalizim pacientëve me sëmundje tjera përveç COVID-it. Jo rallëherë është paralajmëruar nga profesionistë të fushës së shëndetësisë se në vjeshtë do të ketë një val të dytë me koronavirus. Mirpo në spitalin e Ferizajt thonë se i kanë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për të përballur me gjendjen që mund të paraqitet. Madje bëhet e ditur se stafi mjekësor ka ndjekur disa trajnime të organizuara nga mjekët italian dhe ata gjerman. Besoj që në rast se do të ndodhë vala e dytë e pandemisë, atëherë do të na gjejmë më të përgatitur sa i përket reagimit ose trajtimit pacientëve, për arsye se tash së dhe pak kemi një përvojë pak më ndryshe, mandej në ndërkohë kemi pas edhe disa trajnime të shkurta me mjekët nga Italia dhe Gjermania, me të cilët kemi shkëmbyer eksperienca sa i përket trajtimit COVID-19 në Gjermani dhe Itali, përkatësisht në Kosovë, kështu që këto përvoja do t'i gërshetojmë që kemi punën më të lehtë në rast se ndodhë vala dytë. Në spitalin rajonal të Ferizajt u kanë bërë thirrje qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë rekomandimet dhe masat kundër përhapjes së COVID-19.